Stina e verës këtë vit ka që një sfit për njerëzit pasi moti ekstrem përfshiu disa vende, edhe pse disa njerë shpresuan se ditët me temperatura të larta morën fund, një val tjetër të nëzetit është parashikuar sërish pas datës 15 gusht. Qëndrat Amerikane dhe Europiane të parashikimit kanë parelajmëruar se pritet që muaj gusht dhe shtator të jenë me temperatura më të larta se normalja, pra dy muaj në vijim do të jenë muajt më të nëzet në krasim me vitet e kaluara. Shkencëtar i klimatik i Nasas, Gevin Shmajt, ka thënë se këto ndryshimet të motit në të gjithë botën janë të pa precedenta. A i thekson se kënë tikim do të vazhdoj edhe në vitet e ardhshme pas i rritja e ngrohjes El Nino të pajsorit, është e ndikuar nga dora e një rjut. Vale e të nëzetit, pushtoj Shëban, Europën dhe Kinën, si pas ekspertëve, muaj korik ishte muaj që shënoj temperaturat më të larta, dërsa mendojë se muaj gusht do të ishte më lehtësues për njerëzit. Ndërko, para lejmërimin e valës të re, që do të pushtoj Europën pas 15 gushtit, e ka dhëmë media Amerikane ABC News, si pas raportit, pjesa më ma e madhe Europës kontinentale gjatë majtë gusht do të jetë e lagësh dhe me erëra dhe me temperatura në normalen. Nëzëtësia e muajve të verës ishte vdekje prurëse, ku si pasoj undezën edhe zjare që detëruan largimin e mirë a banorve dhe turistëve.